Turisti çmendur ngjitet në kullën Eiffel, ndërhyn me njëherë policia. Së fund, me një turisti çmendur është ngjitur në kullën Eiffel në kryeqytetin e Francës, Paris. Si pasoj e ngjitjes në kullë, policia ka evakuar të gjithë turistët që ndodheshin në kullë. Si pas medjave franceze, kjo nuk është hera e parë që ndodh një veprim i tillë. Policia, forcat zjarfikse dhe ndërhyrje shpejt kanë rrethuar zonën dhe kanë nisur hetimet dhe priten detaje më të plota për arsyet që shtyng këtë person të ngjitej në majtë të kullës. Thank you.